Liverpool i fitoj kupën e ligës angleze Carling Cup me 11 metrë shandaj kardifi që militon në Championship kategoria 2 të angleze, pas një ndeshje ku lojtarët Walesian dhanë shpirtin për 120 minuta në Wembley. Në fund trofeun e ngritën favoritët e Liverpoolit, të cilët e panë vetën në disa në fillim të takimit dhe pasi përmbysën rezultatin, pësuan golin e barazimit 2-2 në fund të shtesës së dytë, pikërisht atëherë kur dukej se gjithçka kishte mbaruar, duke përfshirë këtu edhe fuqitë e lojtarëve Wellsian. Golin e kardifit, që u shënua nga Mason, u përmbysën realizimet e Martin Skrtel, Edir Kajt, dërsa në miundur në 118, barazoi Turner, i cili zjate janë të në bukur të ekipi që lua në kategorinë inferiore. Seria 11 mëdhjet metrësave e busës jeshtë të kujfet nga Liverpooli. Anthony Gerrard, kushuriri pari Steven Gerrard, ga boj penaltin decizive duke i dhuruar Liverpooli një kup ligë tjetër e teta në historinë e kti ekipi.